Emisioni Shëndeti. Mësoni gjithçka mbi shëndetin tuaj. Të shëndritshëm, dhëmë të bardhë e buzë të kuqe, këto janë fjalët më të përshtatshme për të përshkruar bukurinë e një personi. Me të vërtet, dhëmbët e bardhë dhe të përsosur mund të zbukurojnë shumë pamjen e njeriut. Në të kundërtën, nëse një person nuk ka dhëmbë të mire të shëndetshëm, kjo gjë do të ndikojë jo vetëm në pamjen e jashtme, por do të sjellë edhe probleme shëndetësore. Si duhet të veprohet në rast se kemi humbur një apo disa dhëmbë? A do të ndikojë kjo tek shëndeti? Në emisionin e sotëm të rubrikës Shëndeti, specialisti i kirurgjisë orale, implantologu Shaban Selimi, do të na flasë për implantologjinë apo metodën e mbjelljes së dhëmbëve. Shëndeti i dhëmbëve është një pasqyrë e shëndetit të njeriut. Ai nuk është i lidhur vetëm me paraqitjen e jashtme, por është i lidhur edhe me cilësinë e jetës së njeriut. Një fjalë urtë popullore thotë se kush ka dhëmb të mirë, ka edhe oreks të mirë. Shumë të moshuar nuk i kushtojnë rëndësi implantologjisë. Në fakt, mosdhënësimi i dhëmbëve të humbura është shumë i gabuar. Implantologu Shaban Selimi është i mendimit se humbja e dhëmbëve do ta prishë integritetin e tyre, duke shkaktuar dobësimin e funksionit të organit ripërtypës, duke ndikuar edhe në nxjerrjen e zërit si dhe në mimik. Më poshtë do t'ju sjellim edhe ndikime të tjera dëmtuese për organizmin. Përveç kësaj, stomatologu Shaban Selimi vënë dukje se për të moshuarit me një mungesë të konsiderueshme të numrit të dhëmbëve ose edhe pa dhëmb fare, mbjellja e dhëmbëve është një metodë shumë efikase. Pra se çfarë është metoda e mbjelljes së dhëmbëve? Le të dëgjojmë fjalën e specialistit të kirurgjisë orale Shaban Selimi. Shikues të nderuar, edhe kësaj radhe në misionin Shëndeti ne do të trajtojmë një temë mjaft interesante me stomatolog Shaban Selimi. Tema është mbjellja e dhëmbëve apo implantologjia. Doktor, mirë se vini në misionin tonë. Mirë se ju gjeta. Ju faleminderit në fillim të ndatë kohë të jemi bashkë të debatojmë për një pjesë të stomatologjisë që është mjaft aktuale, sidomos kohë të fundit. Implantologjia është mbjellja e dhëmbëve apo zëvendësimi i dhëmbit të humbur. Do me thonë, çdo dhëmb i humbur mund të zëvendësohet nëpërmjet implantit apo dhëmbit artificial. Implantologjia si disiplinë e veçantë që moti ka filluar të marrë vendin e vet në stomatologjinë aktuale. Mirpo kohë më para ka qenë një si disiplinë eksperimentale. Ashtu që shumica e autorëve të ndryshëm kanë bërë analiza të ndryshme për të zëvendësuar një dhëmb të humbur në mënyrë artificiale. Kështu që kanë përdorur nga më të ndryshmet, që nga materialet që kanë qenë nga ari, nga ashti i vetë personit që ka humbur dhëmbin, mirë për të gjithë këto nuk kanë treguar sukses të duhur. Në fund të viteve 70, autori Branemark bën një studim dhe gjatë here implantologjia e merr atë hovin e vet dhe sukseset e para. Kështu që Branemark zbulon një akt që quhet osteointegrimi apo integrimi i implantit në ashtin e pacientit. Kështu që nga ajo moment, ma nuk është implantologjia fazë eksperimentale, mirë po është një fazë bazike, studiuse, që me të vërtet i tregon edhe sukseset e veta. Në tregoni për sukseset e juaja në këtë fushë, me thëmë, prej kur mereni me implantologji? Me implantologji në njërë teorike, që moti kemi tregu interes, mirë po në këtë fundit, gjatë specializimit në klinikën stomatologjike në Shkup, pata rast që më së afërmi të njoftohem me praktikën dhe teorinë e implantimit të dhëmbëve të humbur. Kështu që nga vitin 98-99, neve aktualisht që nga ajo fazë, ajo kohë merremi me implantimin e dhëmbëve. Na tregoni se sa është interesi i pacientëve për të implantu dhëmbët apo për të mbjell dhëmbët që i kanë humbur?
Në kohë fundit, sidomos këto 10 vitet e fundit, ka interes të madh, sidomos edhe në trevat tona, Krçov, Mirëthin, po edhe më larg. Konkretisht në klinikën tonë, ka pacient nga më të ndryshëm, nga fshatrat për rreth, komuna e Krçovës, pastaj kemi edhe një vrull të pacientve që vijnë nga qytetet për afër, siç është Resnja, disa fshatra për rreth Resnjës, Gërçari, Pretori, Asamati, pastaj edhe nga Struga, Vevçani, kemi edhe nga disa fshatra tjerë, edhe komuna e Strugës. Përfshin një numër të mirë të pacientëve që kanë interes edhe kanë bërë implantimin e dhëmbëve në klinikën tonë. Implantimi, do me thënë, a ka një moshë të caktuar kur mund të bëhet implantim i dhëmbëve? Ose mund të bëjnë edhe më të vegjëlit? Po, implantimi i dhëmbëve nuk ka moshë të caktuar. Te mosha rinore janë dhëmbët akoma i ka pacientin natyral. Mundet që nga mosha 18 vjeçare, mundet të bëjt implantimi i dhëmbëve edhe është pa kufi. Do me thonë, indikacion për implantim apo mbjellje të dhëmbit është që nga mosha 18 vjeçare edhe pa kufi. Kuptohet kur lejojnë kushtet e pacientit. Pa. Cilat mund të jenë këto kushte që mund të ndalojnë implantimin? Kushtet e për të bërë një implant janë nga më të ndryshmet. Ato klasifikojnë në kushtet e përgjithshme shëndetësore, edhe ato lokale apo aty ku duhet të bëhet implantimi. Më thjesht duhet të bëhen analizat laboratorike, pastaj edhe rentgenologjike, CT apo kompjuter tomografia dhe disa incizime të tjera. Neve atëherë vendosim nëse ka kushte për të bërë një implantim apo jo. Do me thamë, përveç kushteve të përgjithshme, janë edhe ato lokale. Në kushtet lokale hynë ashti, madhësia e ashtit, kualiteti i ashtit, për arsye se bëhet implantimi intraoseal, apo në vetë ashtin. Për ato neve është shumë e rëndësi të dim trashësin, gjatësin e ashtit, edhe strukturën. Sa është kualitet ashti. Në atë mënyrë neve me incizimet që do bëjmë, atëherë përgatisim edhe për punën e matutjeshme. Kuptohet çdo intervenim që bëhet, bëjnë analizat, ato të përgjithshme lokale edhe pëlqimi i pacientit. Pa. Në fund edhe pacienti e jep pëlqimin nëse do të hyjë në këtë proces të implantimit të dhëmbit. Cilat janë përparësitë e implantologjisë dhe cilat mund të jenë anët negative? Përparësi ka shumë. Kuptohet se çdo dhëmb i humbur vendohet me atë implantin apo dhëmbin artificial. Kështu që pacienti është më i kënaqur, kuptohet, sepse i ikë përdorimit të protezave mobile. Pastaj përdoret çdo dhëmb të humbur mundet një implant të vendohet, ashtu që edhe i gryerjes apo gdhendjes të dhëmbëve për afër, që duhet të bëhet një punim protetik. Ashtu që neve punojmë direkt vetëm në atë dhëmb që është humbur, zavendësohet me implant, kështu që dhëmbët natyral i ikin gdhendjes. Me thënë ka shumë përparësi. Përparësi shumë të mëdhaja, për arsye se neve pacientin përveç funksionit estetik, fonetik, për typës apo mastikator që përdorim neve, pacienti kthehet në një jetë shumë normale, pa pengesa, kështu që është me të vërtet e lëvërdishme. Po, pasi që si që dim, çdo gjë e mirë mund të ketë dhe një të keqe. Pa, absolutisht. Kush janë anët negative? Anët negative, unë nuk do të kisha cek, për arsye se në anët negative hynë ato raste ku nuk mundemi neve të përdorim implantimin. Shembull, në pacient që një kohë të gjatë ka ndetur pa dhëmb, ka ardhur deri te resorbimi apo hërgjimi i ashtit, kështu që neve nuk kemi mundësi të bëjmë implantimin e dhëmbit apo mbjelljen e dhëmbit, ashtu që ato munden të numrojnë në ato anët negative apo rastet që nuk mundet të bëhet. Për fat të keq ne kemi pas ashtu raste në klinikën tonë, kanë ardhur edhe nga jashtë,
pacient që me të vërtet kanë qenë të rekomandu këtu, mirë po kushtet të tila që nuk kanë leju të bëjmë implantim, pasi që nuk ka ashtë të mjaftush. Dhe me thënë, cilët janë, cili është dalimi i dhëmbëve mobile dhe implantimit të dhëmbëve? Dhe me thënë, sa është më përparsi implantologia, dhe me thënë, tek dhëmbët? Po duk... Dhëmbët mobile... Po dukshëm për arsye se neve e kthejmë pacientin në atë situatën që ka qenë me dhëmbët natyral. Pa. Në fakt, është gati si kurse i ka pas dhëmbët natyral. Për dalim nga protezat apo shërbimet tjera stomatologjike, protetike, që përfshihet edhe protezat mobile, kuptohet se ka dalim të shumët për arsye se me protezat e ke tjetër shërbim, tjetër funksion, qoftë edhe estetik, ndërsa me implant është gati dhe mbi natural. Pa. A ka, si bëhet, do me thamë, procesi implantimit? Procesi implantimit bëhet në kushtet sterile, do me thamë, duhet të ekzistoj sala e operacionit, më tepër punohet me anestezion lokal, ka raste edhe që përdorim edhe anestezion të përgjithshëm, të atë pacient që janë pak frikacak të them, pak ashtu intervenime që i kam frik. Që i kam frik, a për ndryshe shumicën e rasteve bëhen me anestezion lokal, kuptohet është ekipa që punon, dhe padhimbja është gjithë shërbimet që bëhen në gjatë procesit apo procedurës të implantimit, apo teknikës të implantimit, është shumë e rëndësi se bëhen në kushte sterile, pa dhimbje, kështu që më tepër ka disa herë raste që kemi probleme me disa dhëmbë natyral të prishtja që ekstrahohen apo nxjerren kur ka komplikime se sa kur bëhet implantimi i dhëmbëve. Për arsye se punohet në kushte sterile edhe në asht të pastër. Kështu që nuk kemi procese të ndryshme që mund të na bëjnë komplikim gjatë punës. A ka ardhë, për shembull, gjatë procesit të implantimit të vindë në një komplikim, apo pacienti të ketë pas implantimit dhimbje, apo komplikim të... Ka raste edhe gjatë procesit të implantimit mundin të paraqiten komplikimet të vogla që janë të dukshëm. Shembull, gjatë implantimit mundet vje edhe një gjakdhjedhje pak ma e shprehur, ose gjatë punës tonë mundet të ndodhin edhe komplikimet të fare të vogla që nuk janë shumë të natyrës që duhet në një intervenim i veçantë, mirë po ka raste që edhe ashtu komplikime fare të vogla që kryen me sukses. Pacientët, do me thënë, pas implantimit, të ndjejnë dhimbje ose është gjithë procesi, ose a mund t'i durojnë dhëmbët, pasi ka disa, është si trupi huaj ajo, do me thënë... Po, për ato e ceka, pas viteve 70 me zbulimin e titaniumit si material, që është shumë i sukseshëm, që atëhere është bë një hobi madh në zhvillimin e implantologjisë, pasi që zbulohet materiali që është inkompatibil, dhe me thënë që e pranon organizmi. Vetë organizmi ashti gjatë implantimit edhe pas fazës të implantimit bëhet një proces biokimik që vjen deri te lidhja e implantit edhe ashtit. Kështu që kjo fazë shumë e rëndësi. Për këtë fazë, më spaku duhet 2-4 muaj pacientit të qëndroj, në të vërtet implantit të qëndroj i vendosur në alveol, apo në vëndin e vetë, kështu që pas 4-6 muajve mundet të vi deri te ngarkesa, apo vendosja e dhëmbit. Kryesore, 2-4-6 muaj pacientit duhet të mbaj implantin ashtu në ashtë, mënyrë që të vi deri te osteointegrimi, apo përfshirja e implantit me ashtin. Pasi bëhet implanti, sa ngelen të kënaqur pacientët? Shikoni, implantimi shkon në dy faza. Faza e parë është mbjellja apo vendosja e implantit. Ajo fazë kryhet mirë kirurgjike, bëhet sutura apo qepja, pjesës ku është punu, pas 7 ditë i qen penjët, edhe pacienti duhet deri në 6 muaj të qëndrojë në mënyrë që të pranohet implanti nga ashti ku është vendos implanti.
Kështu që pas 6 muajve kalohet në pjesën tjetër apo fazën e dytë që quhet vendosja e kunorave apo urave, mbarësisht çka është punu. Atëherë bëhet ngarkesa e implanteve. Përpara 4 deri në 6 muaj nuk mundet të vendohen mbi implantet. Qoftë proteza apo qoftë kunora apo qoftë urë. Domethënë duhet të kalojë një periudhë. Duhet të kalojë një periudhë kohore që nga 4 deri në 6 muaj është më së sigurt, edhe atëherë neve kemi aparat adekuat për atë që bëhet matja sa është pranuar implanti në alveol apo në vendin ku është vendosur. Me atë matje neve vendosim pastaj se kur do bëjmë ngarkesën apo vendosjen e dhëmbëve. Na tregoni, doktor, sa është e rëndësishme madhësia e dhëmbit, do të thonë si e vendosni ju madhësinë, sa do të jetë dhëmbi? Ajo është shumë me rëndësi, pasi që vetë metoda e implantimit mbaret nga trashësia e ashtit dhe gjatësia. Neve në atë mënyrë edhe vendosim cilin implant do përdorim, edhe ai shkon me dimensione të ndryshme, ashtu që në varësisht prej matjeve që bëjmë neve gjatë fazës përgatitore, atëherë vendosim edhe çfarë implanti, çfarë madhësie, çfarë forme, edhe sa kohë do që ndrojë implanti. Kështu që në fazën përgatitore të gjithë komponentat që hynë në lojë për implantimin e dhëmbit bëjnë gati, pastaj fillon implantimi. Kështu që shumë është me rëndësi trashësia dhe gjatësia e ashtit, me atë neve edhe caktojmë cilin lloj të implantit edhe çfarë formë të implantit do të përdorim. Do të thënë kur bëhet një implant i një dhëmbi, është më lehtë se sa kur do bëhet gjithë, do të thënë gjithë dhëmbët kur i ka të humbur pacienti. Dhe do të thënë si shkon kjo procedurë e njërës dhe tjetrës? Kur është kemi raste neve, sidomos kod fundit kemi pas mjaft raste nga rrethet tona, cërvic, leshnic, sërbic, edhe kërçov, kemi bëj implantimin e kur është humbja totale, do më thënë, të gjithë dhëmbët janë të humbur, është një qikë ma vështirë, pasi që bëhet një plan i veçantë, edhe shkohet edhe aty në disa faza gjatë për implantim, do më thënë, merë një pjesë një herë, në një nofull, pasi pjesën tjetër, pasaj pjesën tjetër, do me thënë, për të implantu një pacient të gjithë dhëmbët e humbur, dikun t'i vjen një muaj ditë, do me thënë, një herë një pjesë, në 4 kvadrante e dajmë nofullat, të dy nofullat, punohet gati një muaj ditë. Kështu që punohet gradualisht, në mënyrë që mos ketë komplikime. Çfarë materiali përdoret, do me thënë, gjatë... Materiali, si që ceka është titaniumi, është material që me të vërtet ka bë një hof të dukshëm në implantologji, pasi që shumë bukur pranohet nga organizmi. Dhe nuk ka kundërindikacion. Vetëm një shembull të thjeshtë të përdor, kemi patur raste më para, një pacient i kemi hequr një dhëmb nga një anë e nofullës për ta mbartë në anën tjetër. Dhëmbi i pacientit është vendosur, pas 6 muajsh është largu. Të me thonë, dhëmbin e pacientit nuk e ka pranu, ndërsa titaniumi pranohet shumë bukur edhe është me të vërtet kënaqësi të punosh edhe suksese që vinë pas. Dhe me thonë, në të shkushte vendoset titaniumi për të bërë një dhëmb, të duket si dhëmb natural për shembull, si që është dhëmb nga... Po, shikoni, një dhëmb po që se mungon edhe ai mundet të vendohet me implantim apo mbjellje të një dhëmbi. Një qik është më lehtë, më pak, nuk ka prerjet, më të mëdhaja, inserte, tjera, kështu që bëhet edhe ai një implant vendohet për një dhëmb. Unë kam pas raste këtu, aksidentalisht që është humbur një dhëmb i parë. Edhe ai është zëvendësuar me implant, duke i ikur gryrje, si që përmenim, të dhëmbëve tjerë. Shembull në rastin konkret, dhëmbi i parë, po që se është i humbur, duhet dy dhëmb tjerë të gryhen, të bëhet një urë protetike. Në këtë rast neve vendojmë vetëm një implant edhe kret punë. Nuk gryhen, do të thonë kurse e dhëmbët natyral, pastaj është edhe ana estetike, ana funksionale,
anafonetike. Ndryshe është kur është një ur apo një protez, ndryshe është kur është pëndohet një implant. Keni diçka për të shtuar, për këtë temë njoft interesante dhe është njoft e shpesht të populata së dëmos kane fundit. Më vjen mirë juve që bë këtë emision, pasi që në kotë fundit ka interes shumë të madhë për implantologi, jo vetëm gurbeçarët to, po edhe pacientët që janë këtu, aktualisht mendojnë që jetojnë në Krçovë edhe rrethin, kanë interes, janë të interesuar për të mbarvajtjen e implantologjisë, si shkon, ka interes që vinë bëjnë edhe biseda këtu, informohen, si është rregulli, sepse edhe gurbetçarët janë me hallet e veta, ka raste që shkojnë gjatë kohë janë jashtë, për shembull sa mundet të qëndrojë. Unë kam pacientë që janë edhe në Amerikë, ka 2 vjet që i kam bërë implantimin, edhe do vinë pastaj shembull në qershor dikur, do vendojmë dhëmbët. Kështu që ka interes dhe me të vërtetë është për të lëvdu popullata jonë, bëj krahasim me vitet në fillim kur kam nisë të punoj si stomatolog dhe tani, ndryshimi si dita me natën. Po, do me thonë sa vazhdo në populata interesohen për interesohet, ka interes shëndetin. Për shëndetin edhe gjatë moshës rinore, po edhe pastaj moshën e dytë apo tretë shprehim. Do me thonë, ashtë çmimi implantimit, ashtë i përballë shumë për populatën e këtushme dhe shikoni, disa here them që është e përballueshme, disa here ka raste që edhe pacientët ngurohen, thonë që mirë po, është një mesatare që ja vlen, pasi që neve dim edhe për punë të ndryshme hym në investime pa nevojshme, kur është në pyetje shëndetin nuk duhet bisedohet për të hollat, po duhet bisedohet për shëndetin. Po. Doktor, na tregoni cili është apeli juaj për popullatën kërcovare? Apeli jem është që neve kemi një rini, si do mas për rinin, kemi një rini shumë të bukur, shumë të mençur, kanë interes të madhë, si do mas për shëndetin, për stomatologjin, të vazhdojnë edhe më tepër, ti kushtojnë kujdes, jo vetëm stomatologjisë, po edhe shëndetin dhe përgjithsi, konkretisht për stomatologjin, flasë që të shkojmë edhe më të tje, edhe më tepër interesin të rrisim, mënyrë që të mos vinë deri te rastet që janë të kushtueshme. Më mirë është të ruhet një dhëmb natyral, se sa të zëvendësohet me dhëmb të tjerë, që edhe ekonomikisht kushtojnë, po edhe teoretikisht, edhe praktikisht është një punë që me të vërtet është e madhe, kështu që i apeloj pacientët të regojnë interes edhe më të madhe. Doktor, unë ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit tonë dhe ndatë ko që të sqarojmë për popullatën që ka është implanti si metod mjaft e shpesht në popullatën e këtushme, por edhe më gjerë. Falenderit edhe juve, ishte kënaqësi ime që me të vërtet bëm këtë debat. Emisioni Shëndeti. Mësoni gjithçka mbi shëndetin tuaj.